Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Shqipe Hysejna dhe Blerando kanë qenë dy protagonist të shtëpisë më të famshme në Kosovë në numër 2, të cilët shprehën një pëlqim për njëri tjetrin dhe më pas u tërhoqën. Nëse kishim kohë pa para apo pa dëgjuar për ata bashkë, një detaj na tërhoqi shumë vëmendjen. Dyshimet erdhen nga veshja e tyre, eksaktësisht një paltotë të zeza me lidhse dhe me një unaz metali John Richmond. Nuk e dim si ndodhi kjo rastësi që të dy personazhet mbajnë veshur të njëjtin produkt sportiv. Sidoqoftë, në mos janë bashkë, kanë shjetë për bashkëta, edhe pse tutat janë koleksioni për meshkuj i markës John Richmond. Pas daljes nga shtëpia më e famshme në Kosovë, ata u përfolën për një lidhje mes tyre, por deri sot asgjë nuk është konfirmuar, por as mohuar nga të dy ata.